Bukur. Flasim pak edhe njëherë për materialet që ti përdor. Është në miniatur punimi i Donald Trumpit që ne kemi këtu në studio, apo jo? Është praktikisht është e njëjta gjë. Ti ke realizuar të njëjtën gjë, ja te kemi dhe e shohim. Ti ke përdorur këtu kokrat e misrit, misër me ngjyra të ndryshme. Po, janë tri lloje ngjyra. Për shembull, kravata është e kuqe, është bërë me misër të kuq. Kuq. Po, pjesa tjetër me misër të verdhë, çfarë ke përdorur? Bord, po. Dhe një pjesë të flokëve është me ngjyrë portokall, hija. Pra, fytyra me çfarë? Fytyra është me misër të bardhë. Me misër të bardhë, po ato të zezat. Vetllat i ka ngjyrë fort lule dielli është. A me lule dielli? Lule dielli. Me fare dielli. Po flokët, flokët e famshme? Flokët i ka me grun e ka edhe ngjyrë portokall të misrit. Me pak grur, ke futur pak grur këtu për ato kolbi disole. Bukur te, ka karakteristike, kështu që po në fakt është shumë realizuar si i qelluar më saktë. Është identik ai në portret, në karakter, ke kapur në karakter, kështu që është realizuar shumë bukur. Petriti është për kujdes për fotografinë. Unë kam marrë, kam detaju, siç e thash edhe më parë, që kam lejohet rreth kokrave, kam bërë disa prova, disa kam gjetë momentin final, që mund të realizohet dhe jetë portret i bukur dhe të shihet me shpresë të pranohet nga rekordi i Denisit.